Kristi në dhomën e pushimeve. Ja, kështu puna. Sa shpejt bi pre provokimeve, burr, unë të kam thanë, servilat i du larg, mos fillo me mu, se po që se më servilosesh, nuk të afroj ma, s't'jap ma as dorën. Po që se sillesh mirë, je çun i respektueshëm, Mu më vjen po. keq për ty, pra. Vi vete pi kafe, Më vjen po, po, keq. Po po të pash që servilosesh. Po mos e përmend lekun o budall. Po të pash që Se mund të jetë servilosesh. naj gocë ma mirë se Brikena jashtë që do me të taku noshta. Po ç'lidhje ka kjo me këto që them unë njerëz se Se je tu thith vetëm njerëz që do. Ti do bash mblesë Po ime. thith vetëm njerëz për lek mor. Ore mblesë im do bash ti. Or vlla. Po ç'ke smirush i vogël, ça ke? Kujdes mor burr. Ça ke o smirush i vogël ti? Kujdes. Që bi pre provokimeve të mia ti. Kujdes, kujdes. Që i lëpihesh shokëve jashtë ti, shokëve që kanë lek i lëpihesh, ë? O Nard Borrell si të rrit Zoti. Ha, lëpiju çik shokëve. Thjesht më vjen keq për ty vlla. Jo më vjen, ndjej. Po jo më se mund të jetë naj, po mund të jetë naj gocë jashtë që do me e taku. Ky të thotë u ky paska lek thotë. Lek ka ai, ka thonë për herë. Jo, s'e kam thënë asnjëherë, po që vërtet po. A e the pra? E deklarove. Po lek për blej krevat kemi gjithë ata. Ore, ti ke deklaruar që ke filtra kaçë, mes tjera. Kam deklaruar. A mashtrusi. Kam deklaruar që s'kam bukë me hongër. O mashtrus. Unë kam filtre kaçe në mes Tiranës përballë Delionit. O mashtrus. Po pra, ajo është e vërtetë. Është e vërtetë, po, ka edhe një po mbrapa. Që unë kam deklaruar. Po fare. S'ka mirë. Po jo. Leku letër. Po normal se edhe nga profesioni që kemi, marrim ne ne 20-30 mijë euro. O mashtrus, o mashtrus. Po normal edhe s'i deklaron fare. Atë e di shteti. As nuk i deklaron. Atë e di qeveriu. I futi këtu me ti fut 4.000 euro, ku di unë 2.000 euro sa merr ti në xhep. 2.000 euro merr ti. Asnjë lloj deklarimi. Shko. Mateo, po sa ku di unë sa merr ti 2.000, 1.500 sa merr. Shko ke tatimet shifi. 1500 euro, sa merr? Shif tatimet sa morr. Edhe grupi kasetës gjithmonë ka pagu taksa. Pastaj, pastaj të shkosh në Londër. Po lek djersa ai puna është Po shkove në Londër e në Amerikë nuk shkon pa ato s'pranojnë po s'pate licencë. Tan kur ka qenë ato vitet e kasetave? Kanë qenë kur 2002 3 4? Pa vjej. Pse vjen shteti në Artan, pse s'i pret faturën? Këtu për kasetë. Se ka qenë ai kapo i kasetave? Pret fatura ato Artan, mos vit shtetin, paguaj TVSH. Shikoj kaseta dhe unë kam thonë që Se nuk ecim para në qoftë se njerëzit nuk do të fatura. Po se kanë qenë hot në atë kohë, kanë qenë nxehtë. Po. Kaseta më. Si The Dreamsit, e mban mend, si The Dreamsit, a kupton? Tingulli tren tek këto. Edhe Po s'e maj mend, e di tani. Po mi pra, Jo, okay. jo, deri në 2010 kanë qenë kasetat, pastaj filluan CD. Po kanë Po qenë pra, po këto 2002 kanë qenë hot, a kanë qenë hot West Side. Ato kanë qenë. Apo jo? Kush West Side? Po pra, me West, me Dr. Florin pas dritë. Dr. Florin, po po, pas dritë, po Ai e ka majt në atë kohë. Are thash do vi task force aty. Do të ai çik tani, kush Ja, ke në spioni Amerikë shtetit. të River, hajde mi Kujda nam. deklaroj çik të gjithë ato filloj 1500 tani, ja. euro që merr, hajde këtu. Filloj tani, filloj. Po lënë ma Sa tani. shpirtin e zi e Mos u ka, prek me valla. diken, o Hajde tani. tani do O, thotë. shqyr, o, Hajde për deklarime tani. O Mos shqyr. ki frikë nga Kristi që ne kam thënë. ere. Se i gjithë ky burr. Në qoftë se Bëj deklarimet, po bëre deklarimet as Kristit s'do kesh frikë. Në qoftë se një person si puna këtij që jeton me lekët e prindërve vlla, ky njeri s'ka arrit asnjë gjë në jetë. Hajde Edhe pa mi u bëj feju llogarit, ka ngel. hajde. Edhe pa u martu ka ngel. Puna. A kupton? Pra, krenaria më e madhe e një prindit është që ky të ketë familjen e vet. Dhe Po, ky ky si po çdo dështon prind. ky të shoh. Do Finish. thotë? A, i herë fol radio, s'fol mo. Po s'dëgjoj radio të prishme, o Jo, Arta. jo, radio, ai Nuk dëgjoj s'e as fol. radio të prishme, as profesorin e matematikës që ka dalë në pension, që je ti. Gjithmonë e kam pas. Unë mund t'i kem Profesor, tana gjanat më të këqija, o, po e ama gjitha, familjen e kam e krijuar dhe më gjitha. pafshim. A di qa, a di qa profesori është ky? Ani, je në Profesor pension. Hekri. Ky merret vetëm me hekra. Unë Përshëndetje jam profesor Hekri. Ky dhe Baby G do bin 30 vet. Fiskulture, me shkollë, me pistolet që do ta bananesh. dishi. Jam profesor i edukimit fizik. Vetë se pate një shans super dje. Duke super, mbaruar Dhe kryoje masterin. prap. Cile? Me atë që nolli dje që lvize shpejt. Po e tan Bese, Kristi. ja, sash. Një gjo vllai. Gjove. Një gjo Tani shokun tan. vogël. Tan, tan. Gjithë kjo ide. Po deshe këshilla Ai- tani ai vogël, shajti hajde ke mua, tani. profesori. Lutem ma tani, nuk nuk jam të bë për mund. Edhe ky. Po i mos u lul ul atje. Shishi si riklyshi, shishi. Tani po bën një super debat me të. Shishi si riklyshi aty gjithë. Nuk di gjë është e saj. E, A kupton? Po është e produksionit, për shembull. A kupton? Ai ishte perl, ai më shajti E topit, po Ai më një shajti kanona vëlla. Bravo pra. Ai Pra, u ti për dridh. detyrë.